U rikthyem sërish në studio, jemi në persona grata me profesor doktor Iliriana Dema. Ju keni një jetë shumë interesante, jeni përballur me shumë sfida, siç na rrëfyet edhe sot. Po a keni ju një ambicie tjetër? Çfarë ambicie keni në këtë moment? Më vjen turp ta them, po do ta them. Në kuadrin e sfidave, unë edhe guzhinën në shtëpi e trajtoj artë. Dhe jam shumë e ngacmuar nga i konkursi që bëhet Masterchef. Dhe nëse do, shëndeti nuk do të ndikohesh nga gjendja emocionale, se jam shumë emotive, unë do merja pjesë atje. Nuk do merja pjesë për të sfiduar dhe për të bërë, se në këto mosh s'më pranon njëri shefe në kuzhinë, jo si profesion. Jo. Do merja pjesë për pasion, sa ti mëson shumë. Dhe unë, sa do që përpiqem dhe të lexojmë për të realizuar trapezet bukra, se më pëlqen shumë, një nga gjërat që unë nuk bëra kompromis, mjedisin në shtëpi dhe çdo gjë për para gjergjit, bëhet sikur të jetë familja më e gëzuar në botë dhe nga shumë persona, jo nga një person. Kur nuk e kam ulur nivelin, qoftë edhe të shtrimit i një tavoline. Sepse gjergjit duhet të mësohesh të hante, të përdorët edhe tikën dhe pirunin, dhe unë nuk e kam fare problem, se gjithandaj jam e shoqëruar me gjergjin, nuk e kam fare problem, edhe në mjediset më aristokratike, ta marrë gjergjin me vete, sepse ai ka intuitën të përshtatet si një zotni shumë i madhë. Po ju, nga se keni më shumë frikë? Nga sëmundja apo nga vdekja ndoshta? Disa herë në këtë 20 vitet e fundit, ka trokitur të paktën 5 herë, ideja e vdekjes. Lidhur në kushtësisht me sëmundje që fatkesisht ta sjellim vdekjen. Absolutisht nuk kam pasur vend në ndërgjegjen time të kem frikë se po hike nga kjo jetë. Sepse dominante ka qenë ku do ta lija djalin. Kështu që nuk di t'ja përgjigje se si lakohet vdekja. Vdekja tek unë është gjergji. Ku do lë gjergjin? Jo, do hike unë fizikisht. Jo më larkë se para një viti, pata një operacion, që nuk e di sa do jetoj, ti themi gjërat si janë. Isha në një koncert, para se sa të hyja në operacion, po dëgjoja Tchaikovsky, edhe mbrëm kam dëgjuar Tchaikovsky, dhe i thash, nëse do të jetosh, i thash vetes, ti s'duhet të dëgjosh më Tchaikovsky. Sepse Tchaikovsky, veprat e mëdha vinë nga dramat individuale të mëdha. Jeta është e bukur nëse vazhdimisht fatit buzqesh. Po, unë do të thoja, në aspektin filozofik do të drejtojte. Kthesat e ndryshme, dramatike, për qofë dhe tragike, janë ato burimi i një arti të fuqishëm të thellë. Do me thënë, ju besoni të shpreja ajo që nuk më vdes, më bën më të fortë. Pa dyshim. Pa dyshim. Unë besoj... ka një shprehje shumë të bukur anglezi. Atje ku ka një dëshirë gjendet gjithmonë një mundësi. Dhe unë ja them vazhdimisht dhe studentëve këtë. Varet nga dëshira për të realizuar. Nga ndonjëherë dëshira e madhe, njeriu te i kalon edhe potencialin dhe mundësitë e vetvetes. Unë besoj shumë ke kjo gjë. Çfarë cilësie ju karakterizon juve dhe që është pika juaj më e fortë? Unë jam shumë e drejtë për drejtë. Pra, nuk është që nuk e njohë diplomacinë dhe gjuhën diplomatike, por nuk më pëlqen t'i bie tërthorazi, më pëlqen gjithkohës që t'i them, t'i dal balla zgjës dhe t'i bie ndonjëherë dhe murit me kokë. Dhe njëherë që tentova, pra, dola jashtë vetes e dashur, dhe kur njeriu del jashtë vetes, dhe ta marrësh gjithë historikun e jetës time, atëherë edhe duke vepruar kështu, se kjo është forca ime më e madhe, dhe kjo bazohet ke bindja.
Asnjëherë nuk jam luftarake nëse jam 100% e bindur. Po nëse jam 100% e bindur, unë jam luftarake dhe do fitoj. Dhe kam fituar. Tani është momenti i atyre pyetjeve që ju menduat se ishin pak më parë, janë pyetjet e ndaluara. Përpara se të fillojmë, le të pim pak verë, të futemi në atmosferën e pyetjeve të ndaluara. Cili është faji më i madh që ju i keni vënë vetes tuaj? Që gjeri të i dhash atë baba. Këtu e ndjej veten me faj. Çdo fëmijë ka të drejtën sublime të jetojë me nën dhe me baba. Dhe unë për ta kapërzyer këtë faj, kur u divorcova, kapërzeva çdo lloj traditë shqiptare, çdo lloj paragjykimi. Dhe i kam thënë babait fëmisë, ne s'kemi më punë me jetën e njëri tjetrit, por derisa të mbyllim syt, ti je baba i Gjergjit dhe unë jam mama e Gjergjit. Dhe si të tillun do të respektoj dhe dera e shtëpisë time është e hapur, sa herë të duash. Me sa duket e kërkova unë, po ta kishte kërkuar ai, do ishte ndryshe, e kërkova unë. Nëse... Unë isha zysha në këtë rast. Dhe zysha për meshkujt është e papranueshme. Keni pasur ndonjëherë zili jetën e një tjetri dhe keni menduar ndonjëherë sikur të kishit mundësi ta ndryshonit me një shkop magjik, ju do doni të bënit një jetë tjetër? Nuk e njoh zilin, nuk ja lejoj kurrësi veten zilin, është ndjenja e inferiorit dhe jo e njeriu me potencë. Dhe po të rikthesha prap këtë jetë do të se është jam unë ajo që ka pas ndonjëherë rast kur keni ushtruar dhunë psikologjike ndaj studentëve dhe më pas kur keni reflektuar jeni penduar për këtë gjë. Nuk ja lejoj vetes të fyej kurrë studentin. S'është e drejta e të fortit të fyej të doptin. Dhe në raportin pedagog-student sigurisht që ana e fortë është nga ana e pedagogut. Nuk ja lejoj vetes të. Po ndërkohë me në gjithmonë me sensin pozitiv për ta mbrojtur dhe për ta ndihmuar studentin, mund ta kem sharrë, është tjetër gjë. Se të bardhës nuk mund t'i thuash të zezë, dhe të zezës duhet të thënë e zezë dhe jo e bardhë. A ka ndonjë çështje për të cilën ju keni bërë padi publike kundra shtetit? Shteti është shumë i padrejtë me njerëzit me të rinjt normal, jo më pasaj me të rinjt që kanë probleme antikave. Sa fishek zjarë të hedhura kështu, dita e sindromës Down, apo dita e kësaj, apo dita e asaj, shteti duhet mendoj, kjo është padrejtësia, që kur këtyre njerëzve të ngrej institucione, atëre unë do t'jepja gjithë pasurin, gjithë jetën time, kam hequr për të djalë. Do t'ja falja shtetit nëse unë do dija që do jetonte në kushte normale, në institucione që do përgjigjeshin për jetën e njerëzit. Këto ishin pyetjet e ndaluara, tani rikthehemi te pyetjet standarde që janë edhe më të bukura përpara se të fillojmë, le të pim pak verë, gëzuar. Gëzuar. Cila është fjala që juve ju pëlqen më shumë, fjala e preferuar? Faleminderit. Po fjala që nuk ju pëlqen? Mos më çaj kokën. Cila është zhurma juaj e preferuar? Trokitja e pikave të shiut. Po një zhurmë që nuk ju pëlqen? Shara kur ndesh në metal. Cila është aroma juaj e preferuar? Tërë aromat e luleve. Po një aromë që nuk e duroni dot? Era e duhanit. Me gjithë se kam që nduan pirëse. Cila është ngjyra juaj e preferuar? E bardha. Po nëse do ishit një pikturë, çfarë preferoni që të ishit, si e imagjinoni? Ose një det me gjithë kompleksitetin e ngjyrave që merë, ose një qiell e njëjtë gjë. Çfarë preferoni? T'ju duan, t'ju respektojnë, apo t'ju kenë frikë më mirë? Me respektojnë. Po, nëse do kishit mundësi, t'i shkruanit një letër Zotit, çfarë do t'i thoshit ati? Të më zgjasi sa më shumë jetën që unë të shoqëroj ti mbir. Ju arrojmë vërtet zysh këtë dëshirë që ju keni, dhe këto ishin minutat e emisionit. Ju falenderoj edhe njerë që ishit në studio, ishin vërtet ato që thatë leksion e jete shumë interesante, edhe për mua, besoj edhe për teleshikuesit. Falenderoj edhe njerë. Falenderoj edhe ju.
Të dashur miq, ju falenderoj që na keni ndjekur këtu në Persona Grata. Shpresoj aty ku ju keni qenë, na keni shoqëruar me një gotë verë si gjithmonë, sepse vera zgjon mendimet dhe pasionet e fshehura.